është konsumuar Meta dhe Berisha më that. Mos më paragjyko pyetjen, është konsumuar Rama? Rama është në qeverisje, nuk e dim kur të ikë nga qeverisja. Tashi më fal. Ju Sidorela se ti më ngacmon shumë bukur. Demokracia nuk është punë me turne. Pra nuk është një uzinë ku punohet me turne. Mbaroi turni i parë dhe do vi turni i tretë. Çfarë janë këta? Janë turni i tretë, janë turni i dytë apo presin mbaroi turnin Rama që të vi? Demokracia është një sistem politik që bazohet tek zgjedhjet. Dhe zgjedhësit janë ata që vendosin. Zgjedhësit mund ta mbajnë 4 mandate siç mbajtën Merkelin. Edhe Merkeli sa ishte në qeverisje nuk ishte e konsumuar, derisa iku vet. Apo jo? Po. Kjo që ti nuk mund të heqësh të drejtën, ti nuk mund të heqësh të drejtën zgjedhësve që ta kthejnë demokracinë si një kooperativë apo si një uzinë që punohet me turne. I mbaron turni i parë. Në orën 8 vjen turni i dytë, pastaj vjen turni i tretë. Nuk është demokracia kështu. Vizeri më thuaj që nuk të nervozova, që të falenderoje qet. Jo, për të ndërgjët, më vjen keq, unë kam mënyrën time të komunikimit, se ne jemi kolegë. Je fantastik, po unë përveç kësaj të falenderova edhe për pritjen, se ishim për disa çaste me policinë. Falenderoj shumë, është gjithmonë kënaqësi, po. Ka një gjë në fakt, që sa herë që më ftoni ju, do dalë një gjë që nuk shkon. Një do dalë policia, një do dalë gjë tjetër. Po kjo nuk është asnjëherë me qëllim. Falenderoj shumë. Ishte kënaqësi.